jeni të martun a jo? Po krejt vetën që është drejtë më A jeni të martun krejt? Po di shka me thonë tash. Ai ka po shkojmë që të pyetje po na bojmë. Jo, që të pyetje aty na bo që aty. Ani, cili prej juve është mas shumti i varën prej vëmendjes femnave? Masi s'po doni me kallzu a jeni të martun, po, prej vëmendjes femnave. Me rend keni mu përgjigj. Prej vëmendjes. Po, po dhe, shpjego ma pak shtë që është i varën, po dhe? Po dhe? Po, qa keme në mu këtë pyetje? Çka thet aja na me bo? Jo. A qysh? A, kush ka qef, po, kush janë ma shumë të varën? Kush ka qef ma shumë? Po dhe vëmendje me marrë për femna. Thjesht marakli, kush është ma shumë? A kem drejt qoftë se s'e di me përdor xhokerin? Përdore be? Se unë e kam mentorin. Alloj. Xhoker të fort ma pis. Oh, oh. S'ka njeri që s'ka qef me pas vëmendjen e femnës, po thjesht cili o pak ma merakli. Shumë mirë e ka bo pyetjen. Qëra, baci Adil, se Adil. Po. Baci Adil, Adil e udhëheq këtë nejën e mromjen e intervistën. Adil edhe duket pak si ma dreq. Po, ngo bocit, ngo. Që ta që shujnë që rrinë pak që të ma të rrezikshëm. Po të kam thënë. është e vërtetë. Arsyeja për shembull. Kimja. Çdo kush e ka vëmendjen, çdo kush e don. Dikon çdo. Dikon dashnia o e gjithanshme, te muzika, te familja, te gruja, te të gjithë janë mirë, po për shembull, me shqiptare nuk o ka të shkoj në krejt bëhet në ka i me konë, Robertit mos kam çka i flas. Qashtu është. Edhe instrumentalistat i konën të gjithë bëhet. Sikur ai që ka thonë të gjitha vallet më pëlqejnë aty. Po, gjitha po ma e mirë, ma e mirë është si shuta po. S'ka. Se e jona nuk ka. E jona nuk ka. Kem respekt për të gjitha. Edhe, po kush nuk e do më femnën dhe ai kallzëm. Jo, jo, gjinin femrore do me thonë. A kush s'e don a? S'di unë. Kem diçka. A? A diçka. A ku ne kush a? Ku në fundet janë shumë ubrës dhe ti vë. Pe dojnë vetën. A? Unë duj Rahimi, Rahimi duj vetën, dhe ke dritë rëshaqiri. E kena janonin tonë kolegën tonë. Po, po, e di, e një, po. Patëm shku në Bullgari me Sinonin dhe me Dritrën me ble Pro Toolsin, ju keni studio e dini çka është Pro Toolsin, në Bullgari e gjeti e njoni pak ma lirë, shkum edhe ka të kthehem n'doganë. Ajo bëjkesh vlefta 40.000, 50.000 euro. Edhe doganieri bullgar, kështu, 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 a ne këne, sene, s'di çka ro muhabeti, ku e ka bu Dritro atina, tha, a, tha, vreme jede kashtu, këshe, tha, vokti e ha koshtën, a dine, e përkthej këshe bullgarisht, a dine, tha, vreme jede kashtu. A e këqyri doganieri, lela, i le ndalë shej këtë, pa dogon, pa kurgjë. Edhe ti, Po me këto pytje. O, vallojnë së një ngucë, po të kanë dhe. Po s'po folin në vlo. Jo, po folin në. Unë me të në të folë, a tha, kush si, kush si pëlqen. Kone kush, tash, a kone kush, në të regoni, a kone kush.